Përshëndetje Ola, unë ndodhem në Fakultetin e Ekonomisë, aty ku në ndryshim nga ditët e tjera të bojkotit, sot është bllokuar dera kryesore e këtij fakulteti. Nga informacionet që kam marr nga studentët, të cilët ndodhen në ambientet e brendshme, më kanë thënë se janë rreth 100 persona që janë të ngujuar dhe vazhdojnë bojkotin në këtë formë brenda fakultetit, janë rreth 100 persona, të cilët thonë se mëngjesin e sotëm rreth orës 7, kur ishte dhe ora e mbëritjes së administratës, kanë dalë në hyrje të fakultetit dhe kanë kërkuar që me mirëkuptimin e tyre ata të mos futen brenda fakultetit dhe në shenjë proteste kanë vendosur banka dhe karike pas derës kryesore, duke nxjerr kështu administratën jashtë. Po ashtu jashtë kanë mbetur edhe studentët të cilët janë shprehur pro mësimit, pra disa prej tyre ishin deri pak minuta më përpara në oborin e këtij fakulteti dhe shprehen se ishin për mësim, por fakti që dera kryesore e këtij fakulteti është e mbyllur dhe qoftë administrata, po ashtu edhe pedagogët kanë pamundësi për të futur brenda, u larguan për shkak edhe të temperaturave shumë të ulta, nuk mund të qëndrojnë në për orë të tëra në oborin e këtij fakulteti, pasi është e qartë që nuk do të zhvillohet mësim. Ndërsa studentët që janë në pro bojkotit thonë se ky vendim është legjitim fal një ankete që ata kanë bërë dhe një votimi që ata kanë bërë me grupet e seminarit, sipas tyre me shumicë unanime është vendosur që të jetë bojkoti mësimit të paktën për këtë javë. Ky ishte vendimi, deri të premten do të ketë bojkot total të mësimit. Studentët thonë se deri në plotësimin e kërkesave nuk do të heqin dorë nga bojkoti i mësimit. Por mbyllja e derës dhe largimi i administratës nga fakulteti ka penalizuar edhe ata studentë që do të aplikonin për përfitim të gjysmë burse ose burse të plot, kjo me VKM-n e votuar në dhjetor të vitit që sapo kaloi. Është krijuar një pamundësi e këtyre studentëve që të marrin informacion në lidhje me dokumentat që duhet të dorëzojnë në sekretaritë e këtyre universiteteve. Pola, faleminderit Dori për rolësit që përsollet në studio. Faleminderit juve. Shkojmë në publicitet.